Përshëndetje, miqtë mi. Mirë se vini në kanalin tim Thea Tarot. Për lexime personale, më kontaktoni në Instagram Thea Tarot 2025. Dhe tani, do të shikojmë disa shenja të horoskopit dhe me kë korrespondojnë, me kë planet ato korrespondojnë me njëra tjetrën. Fillojmë me Dashin. Dashi korrespondon me planetin Mars. Përfaqëson energji, guxim dhe veprim. Shigjetari korrespondon me Jupiterin, me planetin Jupiter. Lidhet me zgjerimin, me filozofin, me shafin dhe me udhëtime në përbot. Peshqi korrespondon me Neptunin, me planetin Neptun. Lidhet me ëndrat, me intuitën, me hartin, me spiritualitetin. Peshorja korrespondon me Afroditën. Tek Peshorja, Afrodita shfaqet me humor, me një harmoni, me një drejtësi, me një estetik në çdo lloj marrëdhënie. Ujori korrespondon me Saturnin dhe me Uranin. Tradicionalisht korrespondon me Saturnin. Simbolizon një rebelim, përparim, është ka diçka brenda strukturës, ka rregull dhe disiplinë në jetë. Këto ishin disa nga shenjat e horoskopit që i përkasin planeteve të tyre. Faleminderit shumë, miqtë mi. Mos harroni të më bëni subscribe në kanalin tim Thea Tarot.